nuk po du me spekulu asgjë. Po, vetëm pak se kemi zhvillime të reja, raportojnë kolegët se është plagosur Milan Radojčić, bosi i krimit nga Veriu i Kosovës. Kishte informacione se mund t'jetë aratisur nga Serbia. Mund t'jetë aratisur nga Serbia. Ta shka një informacion të ri që është plagosur, pra duke që po shkohet drejt skenarit të eliminimit të Radojčić. Për me pas parasysh publiku se kush është Radojčić, është një njeri cili menaxhon 400 milion euro pasuri. Po, kriminal në listë. Raporton vetëm pak, ti referohemi burimit në këtë situatë, sepse nuk dinë se ka dhënë dikush tjetër. Index Online thotë për plagosin, i referohet pra burimeve. Faktisht është koleg nga Serbia që më shkruaj tonë para se të hynë në thanë që ka informacion që është si dhe burimin, si mund tjetë edhe po tani ai burimet gazetari nuk ti burimet gjithë kemi kolega tje, gazetarë cilë na shkëmbim. Po ideja është që do thotë pra këtë pas dite ka një përpjekje tash për t'i dhëmë fund karierës e Radojčić. Po flasim për një njeri cili është pjesë e listës e zezë amerikane tepër i fuqishëm. Gjitha argumentet e deri tashme tregojnë që ka qenë organizatori kryesor parat, në fakt edhe ideja që ishin aq shumë me armatim ashtë të sofistifikuar dhe ashtë të kushtueshëm, tregon se ka qëndruar mrapa një njeri me shumë para, për faktin që dolën që janë djem të ri të cilët janë pa përvoj ushtarake dhe u dorëzuan atë shpejt, tregon që nuk kam pasur kohë që të përgatiten. Ajo që është e rëndësishme është që inteligjenca jonë dhe qeveria jonë duhet dalë dhe tregoj për ata që dyshohet që kanë qenë sot në spitalin e Novi Pazarit. Ne po flasim, ka informacione të sigurta që janë të paktën edhe 4 ose 5 të vrarë, pra po flasim për 8-10 vrarë, duhet dalë edhe duhet kërkuar nga Serbia zyrtare identitetin e këtyre të vrarëve të tjerë. Është shumë rëndësishme strategjikisht për Kosovën që ta vërtetoj që nuk kemi të bëjmë vetëm me djem tri të cilët kanë operuar në përveri, por ka dhe grupe të jashtme të infiltruara, cilët janë shumë të sofistifikuar. Ose është të kërkojmë raport me detaj me përbërin e gjithë grupit. Edhe një gjithë tjetër, edhe këta të arrestuarit, edhe këta gjasht të arrestuarit, cilët sot janë intervistuar, gjithë kanë dalë që janë në shtetas të Serbisë, disa dhe me shtetësi të Kosovës. Pra, strategikisht, i gjithë inteligenca jonë duhet të angazhohet, kuptojmë identitetin e grupit edhe a ka pasur për tej sërve. Jam duke tentuar të gjej në për mediat sërbi të cilat